Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahun fillimisht e falenderojm dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojm. Lutim Zotin e Madhnuar që lavdata dhe bekimet të jenë mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij, shokët dhe të gjithë ata që ndjekin këtë rrugë deri në ditën e fundit të kësaj bote. Shikues të nderuar, më lejoni që në fillim të këtij emisioni t'ju përshëndes me përshëndetjen e ngrohtë të Islame. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Duke dëshiruar që në këtë emision të kalojmë çaste të këndshme dhe gjithashtu të përfitojmë nga mësimet e Zotit të Madhnuar, lutem Allahun e Madhnuar që të na jap sukses në këtë drejtim, dhe të na mundson që ta dëgjojmë dhe ta mësojmë atë që është më e mira për neve dhe ta praktikojmë ashtu sikur që është më së miri. Dukuritë negative janë të shumta që përhapen në shoqëri. Dhe ato pavarësisht se cila prej tyre është e dëmshme për shoqërinë, por disa janë më të dëmshme e disa janë më pak të dëmshme. Një nga dukuritë negative që jo vetëm këtë ku janë përhapë, por gjithmon kanë qenë të përhapura. Dhe gjithmon duhet luftuar sa të përhapën, janë bestytnit. Bestytnit janë të shumëte, janë të lojlojshme. Ma di mund të thim janë të panumërta. Në atë kuptim se sa ka njerëz, gati ka dhe bestytni. Dikush mund të pytet sa a thua valë, qka është kjo besutnije? Qka është kjo që zakonisht përmendet në kontekstin negativ? Shikoj në ruar, Allahu i Madhnuar është ai cili ka kryuar njeriun. Dhe këtë njeri e ka pajisur me arsye dhe me logik të shëndosh. Por, këtë arsye dhe këtë logik të shëndosh, Allahu Azogjel e ka ndriquar me shpalje. Që logika dhe arsyja të mund të shojnë rrugën ka duhet shkuar. Pikrish si kurse është qëra, si kurse qëndërën puna me syrin dhe me veshin. Syri është një organ që për mes t'i shojmë, por e duhet këtë dritë për të parë. Sa ka njerë që janë të verber, apo, por sy kanë, nuk u mungon syri, por shkaku i verbris është se u mungon dritë e syrit. Sa ka njerës që janë të shordër, nuk dëgjojnë, pa ta veshkan, pse nuk dëgjojnë? Problemi është se drita e dëgjimit u mungon. Andaj edhe njerëzit mund të kenë arsye, mund të kenë logik, mund të kenë të shëndosh mentalisht, por në qovë se nuk janë të ndryquar me dritën e shpaljes, me dritën e uzimit të Allahut Azogjel, atëherë shpeshherë kjo arsye dhe kjo logik mund të keqë përdoret, mund që mos t'i shërben njeriut për qëllimin që i dha Zoti i Madhnuar. Ndaj, njeriu i kupton gjërat me logjikën dhe arsyen që Zoti i dha, dhe me dritën e shpalles, ecë për para. Një atë që është e mirë, nga e që është e keqë. Me dritën e shpalles, a i dalën atë që është e vërtet, nga e që është e pavërtet. E dalën të kotën, nga e vërteta. Dhe të kundërtën, për mes logikës dhe arsyës e cila është ndriquar me shpallin e Allahut të Madhruar. Por ka shpesher situata dhe ka rastet të shumëta, ku njerëzit fatkeqësisht nuk e përdorin arsyën dhe nuk janë të ndriquar me dritën e shpalljes, atëre me qëfar udhëheqen? Atëre me qëfar tentojnë të ndryqohen me bestytni të shumëta. Tradita, zakone, adete, të lojlëshme të prapër shëqëri, ato i morim për bazë. Pa i
verifikuar një herë se a thua vallë logjika mund të pranoj veprim të tillë? A thua vallë shpallja e Zotit e legjitimon një veprim të tillë? Ata zhveshen nga këto dy begati të mëdha që Zoti xhallahu ala begatoi me të njeriu, dhe si pasojë e zhveshen nga këto begati, shpesh herë ata binë në besytni. Andaj mund të themi se besytnia është një gjendje, edhe pse ajo është tërësi veprimesh, padyshim. Po në raport me njeriu është një gjendje ku njeriu e hum mundsinë për të përdorur logjikën dhe arsyen e tij në raport me shpalljen dhe bie viktimë zakoneve dhe adeteve të përhapura në shoqëri, e që janë të shumta. Prandaj sot shohim njerëz të cilët fatkeqësisht mund të jenë ndoshta intelektualisht të ngritur, mund të jenë të shkolluar, mund të jenë madje me tituj, por i gjen nga njerëz fatkeqësisht besojnë në gjëra që nuk mund të beson të njëriu i arsyshëm, njëriu i logjikshëm. Nuk mund të beson njëriu që ka një truh mendje në kokën e ti. Prandaj, ne duhet që të gjitha veprimet tona që i kemi, në raste ndryshme, e fatkeqësisht këto besytni, nuk janë të përkufizuara me gjendje të caktuar. Për shembull, të themi se besytnit janë të përhapura vetëm kur njeriu është në vështirësi. Jo, edhe kur është në gëzim, gjejmë besytni në darsma, gjatë lindjes, gjatë punësimit, gjatë futjes në shtëpi, gjatë përfitimin nga begatit, shumë ta gjejmë se njerëzit i shoqërojnë këto begati, apo e manifestojnë gëzimin e tyre me arritjen e këtyre begative për mes shumë besytnie fatkeqësisht. Dhe gjithashtu të besytni janë prezente edhe në rastet të vështërsive dhe sprovave. Sa ka besytni të lidhura me vdekjen, me të vdekurin, madje me smundjen, madje me fatkesit e lloj-llojshme që njerëzit mund të sprovuan më tonë në kësaj bote, ne shumë se njerëzit porositin veprimet caktuara, fjalë caktuara, duhet të ndërmiren për shembull punë caktuara, veprime caktuara për ta evituar këtë sprovë, për ta zbehur këtë sprovë që na ka goditur dhe këtë fatkeqësi. E që fatkeqësisht të gjitha këto udhëzime nuk kanë të bëjnë as me arsyen, as me shpallën, por kanë të bëjnë me besytnitë. Dhe Islami e lufton shumë besytninë. Muhamedi sallallahu alaihi wasallam që nga dita e parë që erdhi dhe që nga dita e parë kër e shpalosi misionin para popullit ti dhe para botës mbarë, filloj që këta njerëz t'i ftoj që t'i hi këndon nga besutnia. Nga se besutnia është sinonim i ignorancës, besutnia është sinonim i padituris. Pra ndaj, cili ishte ajeti i parë që i zbriti Muhammedi sallallahu alaihi wasallam? Ishte iqra. Bismi rabbi kelledhi khalek. Zotë i tha, ledza, nga se ti e krijesa e vetme që Allahu Gjallahu Ala ka privilegjuar dhe ka begatuar me mundësin e ledzimit dhe mësimit dhe studimit. Antaj mos e privovit e në tënde nga ledzimit dhe nga mësimi. Ledza, por si të ledzaj, qëfar të ledzaj, si ta kuptoja që ledzaj? Bismi rabbi kelledhi khalek. Ledza, në emër të ati Zoti dhe me emër në ati Zoti që të ka krijuar, nga se aje din mësmiri që farë të duhet, aje din mësmiri se si ti mund t'i kuptosh gjërat lehtë, aje din si me të ndihmu me e dalu të kotën nga e vërteta, të drejten nga e padrejta, aje, nga se aje t'ka krijuar. Që ka so bukur këtu bëjt një lidhje, ikra, leza, njëri u me qëfar lezon, a njëri që nuk ka mendje, nuk ka arsye, nuk ka logjik, a mund të lezon? Nuk mund të lezon. Andaj o njëri, ty që Zotit të dha mendjen, ty që Zotit të dha arsyen, leza. Por mos u pavarëso me këtë arsye, ka se nuk mundesh. Nuk ke mundësi të jesh i pavarur në përdorimin e arsye dhe logjikës, por ndihmoje këtë arsye, udhëheqe këtë arsye, ndriqoje këtë logjikë. Bismi rabbike, alladhi khalaq. Me emën e Zotit, me emën e Allahut, ndriqon me emën e Zotit, me mësimet hynore që Zoti xhallahu ala po i ia shpall këtij të dërguari.
Dhe që nga ditë e parë, i tërkuar Isa Sala nuk pranaj që burimi informacionit të jenë zakonet, adetet, thashëthëmet, fjallët e njerëzve, por tjetë dituria, tjetë shpalje, tjetë shkenca, tjetë arsye dhe logika. Andaj zakonisht, ma dje, gjithmonë bestytnit jenë kundërshtim edhe me parimet fetare, edhe me udhëzimet hynore, por edhe me zbulimet shkencore dhe me shkencën. Asnjë bestytni nuk mundet që ti mbijeton as verifikimit fetar e as verifikimit shkencor. Nuk mund ti mbijeton, kasi me automatizëm rënohet. Nuk ka kriter fetar që mund ta verifikoj apo që mund ta legjitimoj ndonjë bestytni. Madje edhe në tjetër as ndonjë kriter shkencor, as në një limi shkencore nuk mundet që ta pranon një besotni që janë të shumëta. Prandaj, për shembull, njerëzit thonë se natën e martë nuk bën të qëndisit apo të qepet apo të bëtë vëbërimet saktuar. Nuk bën me prej thëjtë natën. Fetarisht, a egziston këtë dikun? Absolutisht nuk ka. Feja nuk e pranon një vëbërim të tilë. Nata dhe dita janë të njëjta në këtë drejtim. Pse ditën bën e natën nuk bën? Mirë, në qoftë se këtë veprim e marrim dhe e analizojmë shkencëtarisht, a ka dëme shëndetësore, për shkak medicinës e këtë zbuluar, se kush i prenë thotë natën smuret, nëse ditën shëndoshet. A ka kësi veprime? Nuk ka mundësi. Do zotë nuk ka në një efekt shëndetësor, negativ. Mos ka në një efekt tjetër, për shambull, që mund të sillë problemet caktuar një njerëzve, nuk ka. Kështu janë gjitha besotnit. Kështu janë të gjitha besotnit. Prandaj, shikuar në ruar, sot njerëzit thash, me lehtësi gëlltitin besotnit të tjilë. Dhe pse e fatkeqësisht, të njëtit, si kur që përmenda me herët, mund t'jenë shkolluar, mund të jenë të avancuar intelektualisht, mund të jenë njerëz që ndoshta nuk kanë titull shkencor, por megjithatë janë njerëz të pjekur, njerëz të mençur, njerëz që kuptojnë gjëra. E që nuk kanë pas mundësi të shpëtojnë këtyre besutnive. E mos ti për me fatkeqësisht të besutni përhapen në mesin e gjinisë femërore të gratë. Sa ka gjëra që kur vdes dikush duhet bëhet kjo, duhet bëhet ajo, ta bëjmë kët, ta bëjmë atë, jo se o mirë kët. Subhanallahu, nga njëre, besnit tila nuk e lojnë rahat familjen e të vdekurit, as ta shprej mërzin si duhet për këtë vdekur, nuk u prokupuar me gjitha këto besnitni që vërshojnë dretim të tyre se qëfar duhet të bëjnë. Një grua vjenë thot duhet këthyen nga kjo anë, tjetër thot jo duhet bërë kët, aja tjetër thot duhet bërë kët, e kështë marat veprime që ne si musliman duhet të largohemi për tyre. Andaj nuk duhet që të lasë për një besytni të caktuar, ose t'i numroj ato, nga se to janë të shumë të shikonëruar. Nuk kena mundësi gjitha t'i numrojmë, të shumë të anë. Fatkecisht, mundë që një familje, 5 antarëshe, apo të kemi besytni numerikisht shumë. Një familje 5 antarëshe, mundë që në të qarkullojnë mbi 50 besutni. Do të thotë 10 besutni për kokë banori. Për në sa besutni në këtu. Sa legjenda, sa pralla. Dhe fatkeqësisht, shumica për e tyre i atribuen islamit. Dhe kur njëri pas taj cili, normalisht, nuk ka dije për islamin, por logikisht i studion këtë gjera. Sa qysh feja që kja? Andaj besutnit, e rëndoj njëtën. Bestytnit e privoj njëriju nga përfitimin, nga shpalja. Bestytnit e prishin imajin e fes. Bestytnit largoj nga Allahu Azogjel. Si kurse, ka thënë pejgamberi sallallahu alesallem, men alle ka temimeten, fela e temme Allahu leh, kush lidh një hajmali. Hajmalia është padyshim, një burim, i zëmt i besutnive, kush lidh hajmali,
për t'ju plëcuar në ndëshirë, Zoti mos ja plëcuar këtë dëshirë. Kështu tha Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. Kështu u lutë për këtë kategori njerëzish të cilët me një leck të lidhur në qafë, dëshirojnë të shruhet i smuri tyre, nuk banë. Nuk shkon kështu. Dëshirojnë që të ruhet baktia tyre nga mësyshi, duke lidhur në qafë të lopës hajmali. Ota kjo është e të mërshme. Kam dëgjuar se njëri kështë problem me kultivimin e lakrave dhe për çdo kokë lakre ka shku hajmali, që të bonë më të mira. Qëfar logikë është kjo, qëfar arsyë është kjo, qëfar fejë është kjo? Dhe kur ishte zgjuar mëngjes, mini kështë kafshuar të gjitha lakrat e ti, kështë e bëtë pa përdorëra, si kështë e kryer punë hajmalia si duhet. Ato duhet kanë, ka me ndikëmit e caktuara që pengojnë afrimin e mive, ose insekteve tjera, ose ku e di të tjere që i keqëpërdorin dhe i prishin këto të mira, bujtësora. Por jo hajmalia. Nuk lidhët hajmalia për qafe të laknës. E asë për qafe deles, asë dhis, asë të lopës, asë të mërat. Gjera që me dëvërtit, thot një shembol arabë kështë shiku në ruar. Një shembol arabë shëtë thot. Thot, sherru l-belije ti ma tu të hejku. Thot, belaja ma e keqe, fatkecia ma e keqe, adin së lashtë? Ajo që ti edin së është e keqe, për të bënë me qesh. Kjo është fatkecia ma e madhe. Ti edin së është keq, e shëmtuar, me gjithat nuk mund të përmban nga të qeshurit. Andaj, fatkecisht, a nuk është turp në familjët e muslimanëve të qarkullojnë besnit e tila? Thashe thëme, kur dhe ti këthemi fesë Allahot, azo gjelë, ta kuptim drejt, ta kuptim si duhet. Përndaj, përshka këtë përhapës e ignorancës, mos njuhës e fesë, ma dje, dhe njuhës si përfacurët e fesë, njerëzit të rëkasin shpesher në dyërët e kujtë, faltorve, magjistarve, matrapazve të ndryshëm, besutnia me madhe, absurditeti me i madhe, është që njeriu t'i beson një faltori, se aj kinëse po i të regon për të ardhmen, dhe këtë përmes shka, përmes një filxhani, përmes një plumbi të shkrirë, e kështë më radhë. Tiri kur dhe të lejum që dikusht në edhunan, arsyen dhe logikën dhe një këtë masë, tiri kur, duke e pas shpallin, duke e pas uzimin, duke e pas dritën, duke e pas uzimin që me të erë Muhammedi sallallahu alaihi sallam. Përndaj, për çdo gjë kemi mësime, alhamdulillah, Islamin e ka mësuar që të ndryquemi me shpallin, dhe të ndihmuemi me shkencë, që të ecim për para, nëse Islami nuk është besutni. Të këfet e tjera fatkecërt, qarkullojnë shumë besutni, dhe ato legjitimohen, këse nuk kanë alternativë, është e kuptushme, nuk kanë mësim dhe është a plëcuës, nuk kanë mësim të duhur, por neve nuk në duhen. Muhammedi sallallahu a të në kam suar për çdo gjë, dhe tëra që në kam suar e ka shpjegimin e vetë, e ka arsyen e vetë, e ka udhëzimin e vetë, e ka ndikimin e vetë, e ka dobin e vetë, gjitha. Prandaj në qofë se dikun duhet të qarkullojnë dhe mbjetojnë besutnit, atër teknisi musliman duhet tjetë kjo më spak të mundshme. Nga se ne jemi umeti, ne jemi komuniteti që feja ti ndërtuat mbi fjallin leza, mësa, studia, mos letë manipulohesh, mos letë të dezinformohesh, të keq informohesh, mësa e finë si duhet. Kështu Muhammedi sallallahu sallam, Arabët, nga një popull, ku më të vërtit, mbjetonin në mënyrë mbretnore besutnit, kështu po them, për mrekullim mbjetonin besutnit, nga se tër jetën e këshin besutni, nga kjo jetë, nga kjo bërlak besutnish, i barti Muhammedi sallallahu sallam, shikun dhe uar, me të vërtit, në një shoqëri të ngritur, në një shoqëri të pastër, në një shoqëri të arsyshme, ku nuk këshin vend më besutnit. Diri ku kësh arrit besutnia të karabët e hershëm,
Dere në atë mas, sa që e vërrastin vajzën për së gjalli, nga si kështë përhapur të karabët se vajzë është turpi i shtëpis. As nuk të ndihman në luft kundër armikut, e as nuk të garanton dere në shtëpis. Mundë që nesër të turpran në moralin e saj, të kuq në moralin e saj, e zgjidhja vërrastin për së gjalli. Kështu bënin? Nërsa erdi Islami dhe i tha, i tha arabe dhe i tha tërbotës, u i dhe lë më ude të suilet, bi e i dhembin kutilet, dhe kur e vërosura, vajza, e vërosur përse gjallit të pytet, në pyt neve, me qëfar më kati, për qëfar krimi më keni vërosur, pse, a nuk pata edhe në drejt tjetaj, si kurse, do t'i pysin shumë gra dhe shumë bura, babalar, shumë prinder, fëmijet e abortuar, fëmijet e vrar fatkecisht, do t'i pyten, po, do t'i pyten këta prind, që sot po i vrajnë, po i mbysin, për arsyet banale, t'olta, do t'i pyten ditë e gjykimit, pse me keni vra? Pse? Se kjo është të mirë i shoqërisë. Andaj shikoj ndëruar, një duhet që të ndriçohemi me dritën e shëriatit, me dritën dhe udhëzimin e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, e që me këtë dritë ecim përpara. Ti flakim besytnit, ti flakim gjërat e paqena. Mjaft më frikë për diçkave që s'ka nevojë më friksu. Ka se fatkeqësisht edhe fëmia po rritin këtë frikë, tu të piksoj, tu të pjasoj, tu të pjasoj. S'na ka me të rrë gudzimi për kur gjë më të utut për gjithë shkafet. Andaj, të jetojmë jetën e lirë, të jetojmë jetën e këndshme si është të lirë nga besytnit. Të shumë të qenë. Kontrolloni veprimet e juaj, në shtëpijet e juaj, dhe shikoni, gjdo besytni që e gjeni, largone, flakeni, digjeni, jetën i të lirë. Pa hajmalia, pa potkoj, të kuajve në shtëpia apo në makina, se ju sillin fat, apo pa syt kaltërt, a është syri i shëmtimit, nuk ka syri i shpëtimit, që vendosin gjyrën e kaltërt, apo syrën e kaltërt e vendosin në qafat e fëmijëve, apo në shtëpijat e tyre, apo në dyqane, se kinë se syri i kaltërt i mbron nga mësyshë apo nga e keqë. Kjo besytni, kjo s'ka bazë fetarisht askon, as logikisht, as shkenstarisht, as në asnjë aspekt nuk mund të vërtetohet. Largoni këtu nga vetit e juaja. Kase, Allah është e pa kuptim. është e pa kuptim. Pse në gjyre e kaltët me të mbrojt? Pse ku që e ju? Ku që ka vërtu këtë? Pse nuk banë me konë e bardhë? E zezë? Pse? Pse bash e kaltërt? Kush e shpiku këtë kaltërtët? Pse potkoni i kalit tjetë simbol i lumëturis, tjetë simbol i mbarsis, tjetë simbol i bereqetit? Pse? Pse potkoni i kalit tjetë simbol i ruajtjes nga fatkeqësit? Pse? Kush e pruni këtë? Njëra njërin pa të pytë, hoxha, ka mundësi potkoni me narujt, e ka mëndos në balinën e makinës e ti, për para në kera ka vendos. Dhe shpeson dhe se kjo e ruan nga fatkecit, nga aksidentet, ndesht e ndryshme. Thasha vla, kali 4-4 dzohet, ti me një për dhe mërujt, se pa mundëshme. Kali 4-4 do të mërzuhe, mërshite me, pëse se ruan kalin, nuk është çështje me potkoj, nuk është çështje me shitën, ambulant, mobil në për rrugë, apo shesin me të madhe, qoftë formë potkonit, qoftë sytë kaltërt, në format të ndryshme, lërkoni këtu, këtu e më besotni këtu, këtu nuk s'ka kur farbaze për të gjëra, ka se vallë me këtë janë zimë vitit tjetën, a i thuj kështot, ky thuj kështot, mjaft, të gjithë le të heshtin, as kush mos të fletë më,
se çfarë duhet njerëz të bëjnë. 20 duhet dëgjuar vetëm atë që Zoti xhallahu ala ja ka shpall Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. Të ndëgjojmë Allahun. Të ndëgjojmë Muhamedit sallallahu alaihi wasallam se çfarë duhet të bëjmë kur gëzohemi, kur mërzitemi, kur sprovohemi, kur për shumë gjëra caktuar. Dhe ta dim, shikuj në ruar, se në qovë të se, arrim, ta njohim udhëzimin e fesë, dritën e shëriatit, udhëzimin hynor, që me te erë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, ta dim se, aty është e mira, aty është dobija, aty është arsyja, aty është logjika. Dhe në qovë të se, nga njerë logika jo nuk mund të kupton bashkë pse që kjo fetarisht. Le tjetë kushti vetëm për të te kalu këtë krizë, se a është e vërtet që fetarisht është kështu. Kaq. Në qovë se është, atëherë a thuj, une për moment nuk pa e kuptoj, por e kuptoj ma vonë. Në qovë se për shemë mësarë ne nuk i kuptojmë formulet e caktuara të matematikës apo të fizikës, i refuzojmë. Qëfar do të mbetin nga matematika dhe fizika? Asgjë! Nga njerë mund të thuë që jo, nuk për kuptan mirë, ta spjegoj, edhe njerë, a për kuptan jo. Mirë, ma vonë e kuptan ma vonë. Andaj, nuk duhet që ti anullojmë regullat fetare, pse ne për momentin si kemi kuptuar drejtë. Ndo është ta nuk i kemi ndëgjuar si duhet. Ndo është ta dikush nuk ne ka spjeguar si duhet. E rëndësishë më është, që vetëm të vërtetohemi se a është kjo, a është kjo udhëzim, a është kjo mësim, a është kjo porosi, e vërtetuar fetarisht. A ka thonë Allahu dhe a ka thonë pejgamberi s.a.s. Qofse është, atërë me siguri se do tjetë në përputhje të plot me arsyen dhe logjikën e shëndosh. Nga se ai që e ka krijuar arsyen dhe logjikën, është Allah i manuar. Dhe ai që e ka zbritur Kur'anin dhe e ka dërguar Muhammedin sallallahu alaihi wasallam është Allahu. Dhe nuk ka mundësi të konfrontime dhe konflikte, por duhet gjetur metodën e përputhjes dhe përshtatjes. Ose pa kohë derisa ta kuptojmë pak se ndoshta mund të jetë mësim i rëndë për neve, por megjithatë, domosdo do të gjenden rrugët e përputhjes dhe përshtatjes. Nuk është e mundshme të jetë ndryshe. Ka se Allahu xhallahu ala i ka zbritur këtë Kur'an dhe nuk mund të gjenden te as kundërthënje, as kundërshtime, as asgjë tjetër përveç se pajtueshmëri, udhëzim të drejtë, mësime të mira dhe porosi të dobishme për njerëzimin, pavarësisht kohës dhe vendit. Për dhe unë kërkojnë nga gjdo kush për i neve, që të gjitha ato që i dim në asion fetare, ti verifikujmë dhe ti legjitimujmë. Muhammedi sallallahu alaihi wasallam shikoi në ruar, e din të se njerët përdorin mjetet të ndryshme për shërim. Dhe të fjale ishte për medicin alternative, ato populore, me ndoshta lutje caktuara, me fërkim caktuar, me prejke caktuar, kështu mërë, tha, misini të gjitha ato metoda që ju i përni përshërim. Misini këtu para me. Dhe njëri thënë të unë e Rasulullah kështu bëjt, atë zbën kja, kjo besit njërë. Njëri thënë të unë e bëjt kështut, e këndë e këtë, ati në regullër. Apo, që ti legjitimuj me vrimet tona, ti filtroj mirë nga besit njëtë, që të jetoj mirë të pastër, të kulluar, largë atyre besit njëve që thash e shëmtoj n në futin në konflikt dhe mos pajtim edhe me logjikën, edhe me fenë, edhe me vetën, edhe me njëri tjetërin, e që sikur që se kënë të shumëta. I përmenu në disa petynje, sikur se është plumbi, apo syri kaltet, apo potkoni, apo prerja thërje natën, apo kur të këndon do një plumb i egrë të kë balkonin do kujtë pineve të me njëre të friksojme se karmia kënu dekën dikujt, dikush ka me dekë, zdi kurve dikush ka me shkupi këtu ujtë, e kështu më radhë, këtu e në besutni. E shumë të tjera, që duhet të lirojmë vetën tonë, dhe të jepim jetës tonë një kuptim tjetër, në njën e
fesa Allahu Xhelahu Ala që është në përputhje me logjikën dhe arsyen e shëndosh. Ka sikur se ceka, kjo është feja që ka filluar me fjalën Iqra. Lexo, studio, mëso, por i udhëzuar, i ndriçuar me shpallin e Allahut të madhruar. Vetëm ky bashkim mes logjikës dhe shpalljes apo mund na mundson një jetë mirëfillt të lumtur si duhet. Vetëm bashkimi mes logjikës, arsyes dhe shpalljes së Allahut Azogjel, duke ditë se shpalljes së Allahut nuk i duhet logjika jon, por logjikës dhe arsyes ton i duhet shpallja. Andaj kujt i duhet më tepër? A i duhet syrit drita më tepër, apo dritës i duhet syri? Dritës nuk i duhet syri, nga se drita mbetë dritë. Por problemi është, a do të nërgjohësht ti ma dritë? A da i syri unë konëmi për dritë. Në qofë si më ngonë drita, nuk shë, edhe pësa e eksiston, është. Pa dhe arsyja mund tjetë, logika mund tjetë, por në qofë se nuk ndryshohet, nuk ndryqohet me dritën e shëriatit, shumë gjyra mbetën të papara, të pakuptuara. E pastaj, ajo pjesë e errët që nuk është ndryquar me fenë e Zotit, me diqë duhet të ndryquat. E fatkeqësisht, shumë shpejt në këtë hapsirë të errët zëjnë ven, bestytnit, thashe thëmet, zakonet, adetet e ndryshme, e kështë më ratë. Allah në auzot në rrugën e drejtë, dhe Zotit në lëtë që të në i largën bestytnit, keq kuptimet për fenë tonë, në mundësën Allah i manuar që të jetojmë, jetë të lumtur, të mirë, jetë ku është bashkuar arsyja dhe logjika me fenë e Allahut Azhajal. Atje ku është ndriçuar me shpallin e Zotit të madhruar, të jetojmë në qartësi në jetën e kësaj bote, dhe të shkojmë të sigurt në botën tjetër. Me kaq po i do fund sikundruar kësaj pjese, këtu e bëjmë një shkëputje të shkurtër dhe rikthehemi përsëri pastaj me lehen e lëmanuar me pjesën e dytë të këtij misioni, me inkuadrimin e telefonatëve nga ana juaj, ndaj në ndëshni Zotë Gjellewala i Gjellewale më shëroft. Shikua ndëruar, u rikëthujem përsëri në pjesën e dytë të këti emisioni, dhe në pjesën e parë kemi bën një prezentim pak të përgjithë shumë. Normalisht nuk e mos pas mundësi të futemi në detajet e temës, përshka këse si kërështash numerikisht janë shumë besytnit, por një prezentim dhe një këshill të përgjithshme se si duhet të jemi të kujdesshëm përballë besytnive. Tashmë është koha që ne presim telefonat e juaja dhe derisa të inkuadrohet ndonjësh prej juve, shqyrtoj rastin që të lexoj pyetjen e parë që ka arritur me SMS. Thotë, hoqë, si duhet veprojmë kur familje kemi patkoj ose kafkën e kafshëve e vendosin hymit të derës së oborit e kështu më radhë. Nëse i largujmë atër përhapat problemin në familje, nga sa ta besojmë fuqishëm se ato i silin dobi. Në meshtë, une kur them t'i largujmë, t'i flakim, flasë për krye familjarat, ata të cilat kanë dorë fuqin ekzekutive për t'i larguar këto dukurin nga shtipit e tyren. Që se kemi diken madh vjetër në familje, ne jemi fmi, nërsa bëhet fjallë për prindrit tonë që janë të zhytëm të besotni, atëre pa dyshim se duhet ndjeku rrugët e urtësis, maturis, gradualitetit dhe mësimit, të thime se kjo nuk është e mirë. Vend kësaj, Zotë Gjellewo Ala, ka thënë të bëjmë këtë. Andaj mirë është që, kur dojmë të nërgojmë ndeqë, të nërgojmë maturi fillimisht. E dyta, të ofrojmë alternativa, nga që thotë, nëse jeku këtë, qëfar të bëj? Atër ofroj alternativë, të duhet bërë këtë e kështë më radhë. Kemi një telefon e nënkuadrojmë. Selamu alaikum, wa rahmetullahi wa barakatuh. Alaikum, selamu alaikum, wa rahmetullahi Pyetja ime direkta është lidhje me prindrit, për shembull, nëse nuk kemi prindrit gjallë, ma përpara pak është jetu islamin në një mënyrë tjetër, jo të them tradicionale si po përdoret në kohën e fundit, por të dituria ka qenë pak ma e pakt. Edhe normal nuk kanë pasë atë shumë dituri, tash nëse nuk i kemi prindrit, dhe ata nuk kanë lanë ndë një sadak të rjeshme, për shembull si kur libra, ose rrug, ose gjami, dishka. A ka mundësi, për shembull, fëmija
për, si sa da ka, ta jep për prindërit, apo duhet pa që të për vete ta jep. Për shimull nemën të prindërve të ndërtoj diçka, ose doj botimin e librave, ose në këtë drejtim diçka. Po, e qartë. Njëri ju kur të vdes, pa dyshim se mbyllet fletoria ti, dhe mbyllet kontakti dhe komunikimi ti me këtë botë. Përveç se në disa raste caktuara, që i ka përjashtuar Muhammedi sallallahu alaihi wasallam. A në qofë se ka lënë një fëmijë të harit pas vete, ky fëmijë mund të bëj shumë për atë prind. Qofë duke bërë lutje për te, qofë duke kërkuar falin nga Allahu xhallahu ala për te, qofë duke edhe shpenzuar nga pasuria e ti për te, sadaka duke dhenë. Andaj lejo që për shambull, fëmiju të bën ndë një që tek një quhet hajrat, ndë një pun të mirë, dhe një sadaka rrjedh se që njerëzit në vazhdimësi përfitojnë prej saj dhe që sevapi i saj të shkon prindërve. Lejohet kjo. Lejohet të botohet në një libër për shpirtin e babës ose të nënës e kështu me radhë, si sadaka rrjedh se që sevapi i saj të shkon prindërve. Lejohet, nuk ka diçka të keqe në këtë drejtim, Allah din më së miri. Kemi telefon tjetër, e inkuadrojmë. Urna. Aleikum salam wa rahmatullah. Se dita më keni. Për gjumë, dosta me do të bu një pytje se të në bisedë më herët me babën. Ta shëna, kur shkojmë gjamia, folëm drekën, para se me folë namazin e gjumës, apo është kreqa e pjesë, për shamull, kur shkojmë për urës 11.00, 11.45, derin 12.00, për shamull, krejt namaz gjumoje. Që kjo pytje e po? E dyta është, fëmija mi folin herë 2 vakte, herë 3, 5 nuk i folin, unë mi foli 5, e cika po po qëtë me ditë që të urë, se të 5 vakte di që njën 50, që galon Allah ati kur që fol, e po do me ditë që të 2-3 që i fol, a i njën 10-30, a ju? E fëmija që farmosh e kanë? Fëmija, qika i ka 10 vjetë, edhe djali 12. Po herë i folin 2-3, 4, 5, nërë 3 si janë. Po, po. Edhe një pytje për fund, si shpejt, po mundu na me vonë, të surja Fatiha këtu është me një fletur e shkru nestain, me një tjetër që këm një fletur është nestain, a dhe në është me O, a me E. Po e qartë, e qartë. Allah është përblesë, salam aleikum. Aleikum, salam aleikum. Së i përket pytje se parë, këse kur shkojmë gjami, qëfar falim, para gjumaz falim namaz vëlletara për sunet. O tëtë, është në përgjësi është namaz vëlletar, nuk është namaz obligativ, nuk ka të bëj me drekën. E falim gjumon, tani pas gjumas, prap ka sunet që e falim sunet e drekës. Normalisht teknikë është e përhapur që të falit edhe dreka pas namaz të gjumas, për shkak se nuk i ka plëcuar gjumaja kushtet që të falit si duhet, andaj e falin si loj rezerve, si loj siguri edhe drekën. Si pas vaj që djetarët e kanë qërruar, nuk ka nëve të falit dreka. Mjaftoj me namazin e gjumas dhe tjerat janë të gjitha namaze në file vullnetare. Fëmija nuk i falin 5 vakte, i falin 2 apo 3. Normalisht fëmija në këtë mosh, 10 vjeç, 12, nuk e kanë obligim namazin, por prind e kanë obligim që t'i mësojnë mi falë 5 vakte. Andaj është mirë pse ata i falin 2 apo 3, dhe për këtë padyshim, edhe ata zoti i shpërblen dhe i ruan, por kanë shpërblim edhe prind, por jo me i lonë me kaq, nga se të moshin madhore nuk duhet fëmin me i lonë veç me 2 namazin më mjaftu, por duhet me mësu madje edhe me i bu presion nga pak që me i falë 5 vaktet, me i falë 5 vaktet. Ta është dikush më dhëtë pas në dëgjën e ka fështit, ti punon këtë drejtim. Mësaj, udhëzaj, nga njerë pak edhe bëni presion këtë drejtim që ti falin 5 vaktet. Ama mos i le që të mjaftohen vetëm me 2 apo me 3 vakte. Normalisht nuk e kanë obligim, por ti e ke obligim me mësu, që kur t'hinë moshën madhore, të jenë trejnuar dhe t'jenë mësuar që ti falin 5 vaktet. Se për këtë nestain nuk është me A, por është me E, dhe të është nestain. Është nestain, me e kjo është me e afërt, do të transkriptit në gjuhën Shqipe. Kemi telefon të tërë inkuadrojmë. Selam aleikum. Aleikum, selam, artullah. Disa me ta bo një fiqe? Po, urna. Jam konë të shku në punë, në mëngjes. Edhe një grua ka hip aty në autobus dhe o njësën në shkurte një faltore. Po? Edhe une këm desh me ndalu, këm thonë në qeku t'jap 1 euro vetëm këse se shko në venin ku dush me shkue, të një vla musliman që t'bën rrugë, ne vetëm më shkate.
Edhe atë shumë që jam mërzitë në te, për që ka shku atje, zdi, a kam se vëtë une që kom desh me ndaluar. Po, e qartë, e qartë. Edhe ti që e ditë diska me mastegu gjatë vezveseve, se shumë kam vezvese në namaz kam. Shumë po haraj, se di, sa kum folën, sa kum folën, shumë po haditna. E qartë, e qartë. Selam aleikum. Aleikum, selam të Allah. Se për këtë pyetje së parë, pa dyshim se përpjekja jote për të ndalë një grua që të shkon atje ku dëmtohet shumë më tepër se që përfiton, të shkon më një vend ku bën mëkat të madh dhe pa dyshim nuk i bën zgjidhje, dhe që t'i ofrosh alternativë që të shkon dikun ku duhet, që t'i bëhet rrugë si duhet, pa dyshim se për këtë ki shpërblim të madhë të kalau gjellë levala, veç pëse e përpjek. Pa mbërësisht, atë kanë dëgju, kjo gru, apo s'kanë dëgju. Nga se atë në dëgjën aja, apo nuk në dëgjën aja, kjo që është tjetër, nuk ka të bëjmë e ty, nuk është dorën tënde. Por e jona është që ne të bëjmë përpjeket, të mundohemi që njerët të amësojmë të vërtetin. Dhe në këtë rritim, ki shpërblim të kalau gjellë levala. Se për këtë vëzvese namaz, do tëtë nuk duhet këtë derë me hapë. Mundohu sa të ke mundësi me imbajtë metë në namaz. Apo dhe ndërtojë në bindje. Për shembull, në qovë se ti e dinë si jenë në rëqatën e dytë, dhe tanë kohën e dinë si jenë në rëqatën e dytë, dhe befas, pa pritmas, shfaqet një hamendje, një vezvese, jo mësjen tretin, jo mësjen të parin, këto hamendje, këto vezvese që shfaqen pas bindjes mësjen merë parasysh, largaj, ti etë si mbas bindjes që ke qenë më heret. Gjdo inkuadrim i hamendjes dhe i vezvese më vonë, konsideroje si të pavlefshme dhe të paqëndrueshme dhe mos u merr me të, pa ki problem fillim nga se ndoshta ka marr për masat e të vezvesja pak, por kështu me ignorim dhe duke ndërtuar veprimin në bindjen paraprake që ke pas, me lejen e Allahut të manduar shërohesh. Kemi një telefon tjetër, inkuadrojmë. Alam, selam aleikum, hoç. Aleikum selam ratullah. Jam zonë Asyla, Pijinanes, po thire. Po. Mund sesh me ditën unë jam në korez dhe syjnë para 2 vjetëve ku më këty për 2 ditë katë me bove të vrasti, ku më desh me dejk. Po? Po du me ditë ku më këty e ku më fi kurizin unazën e dytë dhe ku më ne majsë në zangë. Po? E kam 2 shqip kanë kom, 2 shqip kanë korez i kam. Po? E ta është unë hecëve të me shtanga. Po? E du me ditën është më ka që së në fari namaz që hecëve me shtanga. Po e qartë. Edhe një pytje e kam. Po, qartë, urna. E kam një ajmarima, ka vonë një ogjenit e Prishtinës. Po? Ata e ku më batën, edhe ku ka thonë që të banë harë, edhe a gudzaj me majtën atana jo. Po, e qartë, e qartë, e qartë. Natën e mirë. Natën e mirë. Wallaj, e di që njerit kam probleme dhe mund të kemi probleme njëtë në përdithshme. Po nuk duhet kurën e kurës të probleme, të nabinë dire në atë shkallë që të bëjmë me drasi. Larga saj. Për të vrasë nuk është zgjidhje problemeve, kur, absolutisht, nuk mund t'jetë zgjidhje. Aje i shtënë problemet edhe ma tepër, i shtënë të rashtë edhe ma shumë. Nga se jeta ju nuk përfundon me këtë botë, ne kemi edhe një udhëtim më tutje, kemi edhe një jetë më tutje. Të heqen këtë botë e përfundon jetën me vedrasje, ta din, se e që ka e pretë në atë botë është shumë, shumë me keqë dhe me e zymë se sa e që ka posë këtë dunja. Duhet primit të kalojmë me besim në Allahun xhallahu ala, me shpresë, me përpjekje, me luftë për t'ia dalë, me lutje e kështu me radhë. Elhamdulillah që Allahu të paska pështu, e ke shpëtu, e nuk ke shku të këzotë xhallahu ala me vedrasi. Elhamdulillah, falënderoj Allahun natë e di që t'ka e pjetë. Zotë xhallahu ala lehtësof tjetën tash me këto të meta që t'u kanë shkaktu, në kurrezën, në këmbë, e kështu me radhë. Por me gjithat, mundesh me u falë, nga se nëse nuk mundesh me u falë në këmbë, falu ullur, falu shtrit, por falu, vallahi, nuk ka mehlem, nuk ka ilaq më i mirë për depresion, për stres, kundër probleme, sësa namazi, nga se është lidhje drejt për drejt me Allahun Gjellë Gjellalu hu, është një dorëzim ati, që gjdo gjesh në dorën e ti, andaj falë namazin, përjetoj e knacin dhe lumëturin e kësaj bote, duke ju nështruar Allahu Gjellalu. Ashtu si kurse ke mundësi.
Që është i ke mundësit për falu? Mos e le namazin. Nuk ke mundësin këmë të falesh. Nuk ke mundësin e pozitë caktuar të falesh për shkak të dëmeve që të janë shkaktuar nga ajaramje. Falu që është ki mundësi, në krah, ullur, shtri i këmbët, si ashtu si kurse e gjenë vetën, më komat, më rahat, më mirë, por falu, falu, mos e le namazin. Nga se vallaj namazit t'ja pëshpresë për jetë më tutje. Dhe pëndohu të kalau sinqerisht për atë që ke tentu me bë, Allahu ta falë. Ta falë Allah i manuar, pëndohu, vallaj mundësia që Allahu ta ka jep me jetu, pas asoj tentative, është qaj se Allahu dënë, është qaj se Allahu të kam shuru, është qaj se Allahu gjellera po dënë me të po afer ti. Përndaj, mos e refuso këtë begatit Allahu gjellera luhu, ka se ke pas mundësime përfundu mua dit, dhe ti është tash këtë dikun tjetër, dhe ti është këtë ndryshe. Përndaj, gëzohu me Zotin tënë, dhe gëzohu ju mundësi që të kapë Allahu për dërduar më tutje me jetën. Qëmaj e jetën? Jeta është shumë me ashtrajt, vallahi, është shumë me qmuar, se shumë e shumë e shumë probleme që mund të nga kaplojnë. Nuk ja vlenas me menu për vedrasje, pa më varsishva probleme balavëqoj me tu. Përndaj, jepi gëzim, jepi kuptim këso jetë, duke ju këthuj Allah të gjelë. Pendohu për atë kaluar dhe këthehu të gëzotë gjellore dhe falu. Ke mundësi mu falë, nga se thash, nuk ka gjendje që njëriju mund të kalën në për te e që lirohet nga namazi. Qoftë edhe në qoftë, asë një gjymëtyrë nuk ka mundësi me levizë. I tërë është i paralizuar, është i shtrirë, falet me levizën e qerpikëve të syrit. Falet me sytë e vetë duke levizur, me shajt të kokës falet. Por falet. Prandaj, elhamdullah në gjilan, ka hoxhallar, ka musliman, ka muslimane, ka motra muslimane, që mundi me ndihmu. Thirri ato, konsultohu me to, rime to, mësojnë që shmu falë. Por mos e le namazin. Mos e le namazin. Dhe, pyetja dy që the për e malin që të kajep, aja nuk është hoxhinic. Nuk ka hoxh, i cili është hoxh i shkolluar, i arsimuar, i ka kuptu gjërat si duhet, e asë hoxhinic që preferon hajmalia. Asë nuk është pjesë e fesë tonë kjo hajmalia. E kena marë për tjerëve, nuk na duhet, kem nga që kam vend hajmalieve. Unë të preferoj librin buruja muslimanit. I mrekullushëm. Lutje të mrekullushme. Lutje prej më të mireve të mundshme që mund t'i thot njëri unjet në kësaj bote. Ki lutje kur zgjohesh mëngjes, ki lutje aty kur bjen me flajt, ki lutje kur të vesh teshën, ki lutje kur del nga shtëpia, kur kthehesh në shtëpi, lutje që thuhen në mëngjes dhe lutje që thuhen në mbrëmje, lutje që thuhen kur dikush friksohet, kur dikush është i depresionuar, kur dikush është i nervozuar, lutje nga më të ndryshmet. Prandaj gjuja e Hajmali, djega e Hajmali, dhe në vend të saj mbaje librin mbroja e muslimanit. Të lexojë mëngjes dhe mbrëmje. Kthej Allahut azza xal duke e lutur, duke përmendur, qase kjo është ajo që duhet ta bëjmë. Prandaj nuk është e vërtetë se të bën hajër, nuk është vetëm të bën dobi, largoj hemalin, të bën dobi lutja, të bën dobi namazi, të bën dobi përmendja e Allahut azza xal, të bën dobi duaja drejtuar Allahut dhe pendimi i sinqert, këto të bëjnë dobi. Të bën dobi shoqëria e mirë. Të bën dobi ajo që na ka mësua Allahu dhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, e nuk ka dobi në atë që s'na ka mësua Allahu dhe pejgamberi, s'ka dobinte. Prandaj të këshilloj që ti kesh parasysh këshillat e mëhershme që ti dhash, që me të vërtetë pjesën e mbetur të jetës që Zoti ta ka mësuar të jetosh të jetë më ndryshe se ajo që sa ajo që ka kaluar. Kemi të nëmat e inkuadrojmë. Selamun alejkum, hoqë. Aleikum selam, tullah. Hoqë beshta me të pyetë, këtë diskutabile puna e qelimeve edhe puna e mevlutit. Në Koran edhe në hadithe si kum has, a janë daluara, a janë me kru, a janë bidat. Po. Selamu alaikum. Aleikum, selamat Allah. Për të veprime kemi biseduar dhe kemi diskutuar disë herë dhe kemi thënë se për shambull Muhammedi sallallahu alaihi wasallam nuk i ka bërë këto. Nuk është transmetuar në asnjë transmetim se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam i ka thënë ashabëve, për shembull, sot kemi qelime. S'ka kështu.
s'ka bo qëlimi me Abu Bekrin as me Omerin, as ata nuk din. Mi thirë Abu Bekrin sot e Omerin, mi thonë, qëka e në qëlimet, ata nuk din qëka qëlimet. Qëka o me vludin, ata nuk din qëka o me vludin. Do të Muhammed Esmë nuk e ka bërë këtë me shukët e vetë. Mirë, a ka pas mundësi me e bo, për shembul, a ka pas mundësi të pegam se me bo këtë? Ka pas mundësi. Ka pas mundësi me bo. Ka se dikush mund të thotë, po në vakt pegamere s'ka pas as kërë, tash me hymë kërë e bidat. Mirë, a ka pas mundësi përse me hymë kërë? Me pa dosh me hymë kërë? A ka pas mundësi? Po s'ka dosh, dhe kalon kërë në hymë deve? A ka pas mundësi? Jo, s'ka pas mundësi. Atër s'ka të bëj kjo me bidatin. Bidat, risi në fej është aja që ka të bëj me fejnë. Atë që Muhammedi sasëm ka pas mundësi me e bërë, po nuk e ka bërë. Dhe ne ka mësuar në vend të saj të bëjmë diqë ndryshe. Përndaj, kundërshtimi të dreguarit, sasëm këtë pikë, konzruat risi që e ka ndaluar feja. Përndaj, përshamë njerë që bëjnë qëlime për të vdekurin, me që se vapë. Apo, a ka diqë kam vend saj matë mirë? Ka. Aja që ne ka mësu Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, duaja, sadakaja, ato që i përmendëm më herë dhe kemi folë disa herë për këto punë. Përndaj, do të thotë, këto veprime nuk është mirë besimtari, do të thotë që ti praktikon as të mirët me to, për shkak se sikur se ceka, nuk ka argument fetar për këtë çështje. Na mjafton ajo që na ka lënë në atë Muhamedi sallallahu alaihi wasallam. Kemi një telefonat tjetër. Urna. Selam aleikum. Aleikum selam ratullah. Çim, ne ka zonë fytyrë. Po. Ne dy me të sotë namaz, të imam dhe të imam. Duha namaz, a mi në qështë atët. Duha namazën, apo? Po, të imam dytës të imamit. Po, e qartë, e qartë. Amin. A mi në qështë atët, dy me të soli. E qartë, e kuptova, kuptova. Namazi duhas është namazi paradites. Do të të prej kohës kur dielli të ngritet mirë pas lindjes së tij e deri në kohën kur dielli është në kupën e qiellit në zenit, deri atëherë është koha e namazit të duhas. Dhe është transmetuar nga disa prej transmetuesve si gratë e pejgamberit ose po dhe shokët e tjerë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam kur bie fjala për duha namaz i ka fal 8. Duha namaz i ka fal çift, i ka fal 8. Por nganjëherë në kohën e namazit duhas i ka fal 12. A ka këtu kundërshtim? Jo, nuk ka kundërshtim. Nga se i dërguari sallallahu alaihi wasallam kur i ka fal 8, kjo ka qenë namaz duha. Do të namazi duha falet 2, 4, 6, 8. Kjo është duhaja. Namazi duha është 8. E 12 me i fal, Muhammedi sallallahu alaihi wasallam shikoi në ruar e ka pas gjithmonë. Gjithmonë e ka pas tradit që t'i fal natën 19 rekate. 19 rekate i ka fal namaz natë. Por nganjëherë si pasoj e lodhjes së madhe, si pasoj e smurjes, i dërguari sallallahu alaihi wasallam nuk ka pas mundësi me i fal ato 19 rekate. E ka zënë gjumi, ka qenë i lodhur shumë, ka ardhur vonë apo dhe nganjëherë ka ndodhur që e këto një me të rëqate, mësë me pasme si me i falë. A i ka braktis tërsisht? Jo. Qëfar ka bërë? I ka kompenzu me 12 rëqate, do të tëtë në kohën e namazë të duhas. Sikur se e transmiton këtë muslimi në sahiju në ti nga Aisha radiallahu ta'ala anha, e cila thëtë se Muhammedi sallallahu a sallam, kur nuk ishte mundësi të falë të namazën e natës, si pasuj e lodhës apo smundjes, e kompenzon të këtë me 12 tira gjatë ditës. Prandaj, në qovë se ne kemi tradit, me i falë natën 11 rekate, dhe ne kanë ikë, atër i kompenzojmë me 12. Por në qovë se nuk bëndë fjallë për kompenzim të namazë të natës, po veç namazë duha po të në me falë, atërë nuk është mirë me shtu mbi 8 rekate namazë duha, kjo është mendime që mund të në për këtë qështje, Allahu e dënë mësë mirë. Kemi një telefon të tërë në kuadrojmë. E dinë që gjëna po këma. Urna. Alo? Po ndëgjojmë, urnani. Selamu alaikum. Aleikum selam. Pytje për hoxhën. Po ndëgjojmë, urnani. Kena një që... Kena një që jatësia ku të falët, vitrin dhëtë me falë pat para se me ro me flajt. Po.
A ban me, a do të me falë njëherë a vitrin të një namazin në file, a në filen të një vitrin? Po, e qartë, e qartë. Vitri është namazi tek, dhe në qovë se dëshirojmë që pas namaz të jacis të falim namaz në file vëndetar, si kur që ka thënë pejgamberi sasërëm, në salatu lejli, methna, methna, wa idha khashije e haduku mu subh, feljutir bi wahida. Kjo është aditë në Bukhari. Pejgamberi sasërëm ka thënë, namazi i natës është dyre qatë, dy nga dy i falë, edhepse pejgamberi s.a.s. asë një herë në namaz të nazë nuk ka shtuar më te përse 11 rekate. Andaj i falë 2, ka dalë poshan e 2, sa të dënë, i falë veç 2 në daqë, por në qëfë se dënë me falë namaz nate, atër e vitën e lenë që të namaz i fundit. Nëse pejgamberi s.a.s. e ka përmenë kështot, namaz i natës është 2 nga 2. E kur dikosh për juve të ketë frikë, se po e zë namaz i sabat, le të përmbyllë me tek, me vitër, namazin e natës. Ose ka thënë hadith tjetër Muhammedi s.a.s. i gjalu akhire salati kumbi lejli vitra, le tjetë namazi juaj i fundi gjatë natës vitri, teku. Prandaj, mirë është me përfundu namazet në file me vitër. Andaj, në qofë se dënë me e falë, me i herë e falë farzën e acis, e falë sunetin e acis, dhe dënë me i falë 30 me herë, në regullë është. Po dënë me falë ba vonë, për me mujtë më ra dhe me abdes e pak më vonë, e lenë, e falë farzin, e falë sunetin, vitën e lenë më vonë. Dënë me falë namaz në file, dënë me falë një 4 rekate, 6, 8, 10, dënë me i falë, ani, fali sa dënë me u falë, kër e përfundon krejtë, dënë me falë mu, fali edhe vitën edhe bërë me flejtë. Kjo është mënyra e rregullt e falës e namazit të vitit, Allah dhe në mas mire. Kemi një telefon të tre, inkuadrojmë. Alo? Urnani. Çka na pret me rajt e Zotit? Po. Po, e qartë, e qartë. Rënë dhe gënjeshtra është prej mëkateve të mëdha. Dhe ai që gënjen dhe ai që rënë ka dënim të dhimbshëm tek Allahu Azza wa Jall me zjarr të xhenimit, Allah na ruaj. Prandaj pejgamberi sa më ka përmendur se njeriu që sa rënë vazhdimisht këtë botë, rënë një herë, rënë dy herë, tre herë, atëherë tek Allahu e merr emrin rënës. A është mirë me pas tek Allahu emrin rënës? Është keq shumë. Para më me kon i njohur te Allahu me rënë acak. Dhe ditë e gjykimit gjykuat me emrin rënacak dhe ngjallet në shoqinë e rënacakëve. Dhe dënohet me dënim të rënacakëve. Prandaj besimtari nuk rën. Muslimani nuk rën. Muslimani duhet me gabu, me bën një mëkat caktuar, po me rrit nuk ai do të dikush po ka musliman që po rrin, po çka bëjmë ne diçka tjetër? Po fetarisht nuk paramendohet një musliman me gënjy. Nuk paramendohet një musliman me rrit. Muslimani e fletë vërtit në vërdimisht, ande duhet fëmija të edukohet në këtë frim, që ta thot të vërtitin, të mësua që vërdimisht ta fletë të vërtitin. Pra i ka dënim të dhimë shumë, Allah në rrët e ka Allah e manuar, personi që rranë. Kemi telefonat të tërë një kodrojmë? Alo? Urna. Në ndëgja më falë nga telefoni edhe ndale pak zërin e televizionit. Alo? Alo? Po, ndëgjojmë, urna. Aleikum salam. Urna, ula. Desha të pyes për prindin, tash para se më vdek, tash prindin jem. Po? Dhe të këm pos, u konë shumë shpesh njështë, ka sen shumë i hapën, ndaj njerëve, ndaj u konë shpirt, gjërësi, ju kom me të zhjetë të konë. Po? Dhe të përfundimi para që me vdekë, qka une moj bëjt tash për ta se asë nuk ja kumë bon halal, para asë nuk ma ka bon halal, asë se kemi bon halal, një tjetët para që me vdekë. Po. Dhe qka moj une bëjt për ta tash ti, qka moj bëjt për ta une, si... Po? Prendë.
E qartë, e kuptuar, e qartë. Pa dyshim se kjo pyetje është shpesh e përsëritur, se njerëzit normalisht kanë dëshirë që të dinë çfarë mund të bëjnë për prindin e vdekur. Ka shkuar nga kjo botë, ndoshta këtu nuk kemi pas mundësi ta respektojmë, nuk kemi pas mundësi që ti rrim gati sa duhet, dhe sado që fëmia i rrin gati prind gjithmonë jetë me një zhik se së shkon sa duhet, është dashur më tepër. Dhe fatkeqësi shumica për njerëzve vetëdijsohen për këtë kur dës prindi. Qase se kanë këtë ndjen të gjallë sa i kanë prindrit të gjallë nga se mbetja e prindit të gjallë është begati nga ona Allahu ta xhel. Qase ata janë dera dhe porta e xhenetit, me ta mund fitosh shumë këtë dunjë. Dhe kur kjo portë mbyllet, një mundësi e madhe me e fituar xhenetin ty të mbyllet. Por megjithatë duhet me vdek. Vdekja është e vërtetë, është hak që çdo kush prej njerëzve do ta shijon këtë vdekje. E çfarë të bëjmë atë për prindin që ka vdekur? Fillimisht vllai nderuar, pasi baba i paska qenë zemër gjon, bujar, paska qenë dorlir, paska qenë i shpirtmir me njerëzit, bëu edhe ti kështu sikur sa ai, ndjekë rrugën e tij. Dhe me lehen Allahu të azhjan që se bësh sikur sa ai dorlir, zemër gjon, këtë punë mirë çka ti i bën për shkak se baba të ka mësuar. Dhe ndjek rrugën e babës, aty shkojnë shpëlimet e kallaj banduar. Këç ka bën ti mirë këtu? Por ai bëu fillimisht sikur se ai ndjek rrugën e tij. E dyta, lut Allahun azza wa jall që Zoti xhelal xhelal t'ju bashkon në xhennet. Lut Allahun që Zoti t'ja fal mëkatet. Jap lëmosh në emër të tij. Bëre ndonjë punë të mirë në emër të tij dhe thuaj Zotit që shpëlimi kësaj letet për babën tim. Andaj gjitha këto janë mundësi për të përfituar babajt për teje. Se për këtë halalit, shpesoj që mos të këtë pas të nevoj të kërkoni halal nga njëri tjetëri. Por në qovë se, me të vërtit, e ndin vetën se ke qeni mangën dhe një aspekt, dhe nuk e ke dhënë hakun si duhet babës, atëra kërko falin nga Allah i manuar. Kërko falin nga Allah i manuar, dhe shpeshtoj e kërkim falin këtë bot për babën tëndë, dhe shpeshtoj i bëmirësit në emër të babës, me lejën Allah xhallahu ala kompenzohet mos kërkimi halalit në këtë botë, kompenzohet në botën tjetër. E kemi të telefonat e një kuadrojmë. Urna. Salam alaikum. Aleikum salam, rahmatullah. Hoqë, jetën Gjermani, e kom një këtini në pandemi të mërore, ja kom dhuru njerë në përstim të Korani, dhe kam bisedu pa tërfeje. Pas ta i tregoj që është ateiste, që në përnuk dhe sënë zërë, dhe ka të gjë që kam pa pashtat kontakt me të, dhe shë me ty të hoqë, a është e lejume, a dhe me përna bënë, për të gjinje me adhuru një liber për sirë me të jam e dhe sënë allahë, në selën me adhim që me ndonë me kështë të gjinje, po dhe shë me të gjithë në këtë ratë a lejohet me adhuru. Po, e qartë, e qartë, e qartë. Fakti që, do më thonë, ti po i afron dikujt islamin dhe po tenton me nxirr nga errësirat në dritë dhe po munduash në mënyra të ndryshme që me bind për me ndryshuar mendimin, nga se ateizmi vallaj sort kur gjë hiç. Me kundër ateist, kur far e arrit në nuk është. Sikur se për shembull thonë dikush, filoni ka arrit shumë i pashkollësh. Me i pashkollë kallaj me kon. Apo me shkollë me konë është arritur. Dhe njëri me njëvë Zotin e vetë, me adhru Allah në Azogjel, apo me u bindë në vërtetën, kja është arritur. Por me meti pa bindën në kur gjeq, më të vësu në kur gjeq, kja është si kështë më të më shku në shkollë heq. A është arritur? Absolutisht jo. Dhe njëtë menuj se është e arritur, është mendim, është përparim, me meti atest. Fatkecisht. Por së qoftë, ti përpjeku. Nështë a Kurani mund tjetë një dozë e ronë, për të nuk mund të kumëtë me njëherë. Por, njepi diqë që i përshtatet situatës e saj. Përshamu diqë që fletë për argumentet e egzistimit të Allahut, e krijimit, fuqisë e Allahut të madhnuar. Njepi edhe pse jo, njepi ndë një liber që fletë për historinë e pejgamberit s.a.s. Po ndonjë verzion pak më i shkurtuar, jo detalet e shumta, nga se ndoshta mund me i keq kuptuar si kupton drejt, si hyrje, dhe si fillim, jepja, domethënë ndonjë libër që është e përshtatshme për të. Qoftë edhe historia e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që për shembull, në libër që flet për
moralin e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, ndonjë libër që flet për mëshirën e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam, ndonjë libër që flet për mirësinë dhe bujarinë e Muhamedit sallallahu alajhi wasallam. Atë përzinë në libët që fletë për një aspekt të kësatuar nga jetë ati që ta një, bëllës paku një aspekt nga jetë e Muhammedit sallallasëm ta një mirë, ta një drejtë. Përndaj, do të tëtë, mundohën këtë drejtëm që ti ndihmosh me dojnë nga ajo krisë që ka kaplu, që delë të e vërteta, dhe në tërë këtë përpjeke që ti e bënë, me lejnë Allah Gjellola ki, shpëllim të këzoti i madhnuar. Kemi të notë inkuadrujmë? Selam aleikum. Aleikum selam. I ka të zjat, shumë i du, ti me që, asë gjina. Qka, ki se kuptua drejtë qysh? I ka të zjat, shumë i du, ti me që, asë gjina. Din me që? Po. Po, po e qartë, e qartë, e qartë. Ti nuk i gjunohë, hamna ti i vogël, dhe Allahu i madhnuar nuk i merë parasysh veprat e tuja. Po ata që po të mësojnë me kësyu, ata kanë gjuna. Ata që kanë mësu kaq mirë me kësyu, të alëshurin muzikën, ata kanë gjuna, Allahu i dhëzohët ata. Në moshën gjerëqare, fëmijën du të me njësë me pregadit, mësu më falë, jo me kësyu. Me ditë namazin, me ditë shadetin, me ditë fatihan, me ditë surat, këto du të me mësu. Andesh përgjithsi, dhe të të e prindve që fëmi t'i mësojnë, do të t'i mësojnë atë që duhet, t'i apin një tradit të mirë të lezimit, ashtë të mësimit, ashtë me këcy, së është në arrit me madhe, dhe nëse nëse fëmi arritet në kërcim dhe në valzim, a i do mëzdo nëse do t'i mbetet në shpirt kja, dhe do t'ja bashkanit kësoj të nëse edhe muzikën, e valzimën, do t'a shkurën edhe për kafe ku valzohet e kësë më radhë, dhe nuk është mirë me e para pregadit për një të ardhme të rrezikshme dhe ju të mirë. Për këtë arsye, ti mësoje namazin, ti mësoje duat, mësoje lutjet, ti mësoje mirë në shkollë tash, kur fillon me shku në shkollë, mësoje shkronjat mirë, mësoje matematikën mirë, kjo është për ty. E ata që të mësojnë me kësy, thuj, unë e kom punë tira matmeqme, kom që fa me bëjtë të tërshka. Andaj, pa dushim, ti s'ki gjuna, ti nuk i gjunahe, por Allahi i Zotë ata që për mësojnë me kësy, e nuk për mësojnë dhe që këtër që është me e hari që duhet me mësu ato që është me e mirë. Allahu Gjellewala në ndihmoft në edukim në fëmive tanë dhe në kultivimin e vlerave që ju duhet për të ardhme tyre. Telefonat të një kodrin. Salamu alaikum, haqë. Aleikum, salamu alaikum. Ka mundësi një bygje? Por, në. Kër për shkujna në gjëma me i fali dyre kate gjithë kur hi në gjami. Disa për i gjemat lire, dhe për në kallojnë për para. Ana i prishin namazin nëse në kallojnë. Po, e qartë, Allah. Edhe një nëse bënë. Unë e kam shpina ofër varejzat qytetit këtë edhe të gjamija këtë këkena edhe më bjen shpesh edhe gjithëherë që i folë në drejke i këndi ka të gjithëherë këna edhe gjenazat e shumë rrallë bëndakimës me pas në mas gjenazat. Po një pjesë e gjematit shamë rrimë shimë, burë, baki jashtë, dhera kur është shamë si janë drejtore cilëve edhe folë me vështërsi për i zhurë më styne edhe shumë hanë një narë, në varre një narë dhe bojnë zhurëm. Hujgja gjithëherë i thirë, hujgja të nadin, dhe të është bojnë gjëna që përrim dhe zmija jashtë të sinë më folë, për prapë njëtën dhe prime bojnë, që kështë pasë më të këmë i këshirë pak. E pëse s'falë ata, se falën gjënazën, që ka bojnë ata? Po janë një pjesë në hina, falën namazën e gjënazën, po një pjesë e madhe rrim jashtë. Po se falën gjënazën? Jo, jo, jo. Po, e qartë. Selamun aleykum. Aleykum selam tullah. Se përket pyetjes parë se shkon në xhumë dhe i fal dy recate, kjo në rregull më fal. Po hiç nuk është në rregull dikush më dal përpara. Ty nuk ta prish namazin, po ai ka gjuna të madhe që del përpara. Prandaj që dikush të më dal përpara, pejgamberi sa na ka mësuar dhe na ka porosit që me pengu dhe me nal me aq dorën, mos më lëmë me kalu para neve. Me shtymë tutje, më larë me kaluati, jo pranë neve ku na
jemi duke u falë dhe ku bim sejtë. Në fatë këtësirë të vëllaj këto probleme që dëgjojmë në gjami i del dikujt për para, në gjami i bënxhurëm, në gjami i kalon safat në qafë, në kështë edukatë të gjamisë. Në kam su kështu Muhammedi s.a.s. Musil. Një njeri në kone Muhammedi s.a.s. ka hi në gjuma dhe i dërguari s.a.s. ka qenë duke majtë hudbën. Dhe aj ka përsy qafat e njerë dhe me dojtë për para. E kërë ka pa kështu Muhammedi s.a.s. ka thënë, ullu, i ka bërtit nga hudbja. Ullu, se mjaft i shqetsove njerëzit. Kjo është qetsim, kjo nukon regullë kështë të bëhet. Dhe duhet imi të edukuar, të kemi silje, si kështë në kam su islami, të silimi si duhet në gjamia tona. Të kemi një lej kulture, më të vërtet, kemi një lej respekt në dërsjant, një rikar mu fal, një rikar me përmend Allahun, me lezu Kur'an, me bo dhikër, me bo lutje, me kërku istikfar dhe falje, krem dhe është mizori dhe është padrejtësi me i pengu njëzët tjilë gjami. Dhe duhet ime të edukuar dhe pa dyshim se ata kanë gjunat madhë për këtë punë e ti namazin vazhdoj e matutje. Nështë ata që rrinë për jashtë nuk falin gjenazin e laju dhe zoftë, hau në kuptoj njëri vëllaj me konë larë, po vjen të vorë, të shenirin që shudik, e din që nështë mas tja e koranin, edhe petë rrinë për jashtë edhe kjesht nuk merë mësim për kësaj, vëllaj nuk e di që farë zemrëshën këtu. Allah në rujtë, vjen të vorë, vjen. Të vorë vjen, është dik nëshe. Et nuk i bëhet mësim që mu qu me i lag ato durr, që si ka lag nështë kur me abdes, atë ftyr me e lag. E mu këthyp ka kibla, Allahu Akbar me falë namaz gjinazës. Nëse ajnë qatë me nuk merë mësim, kur merë mësim? Por ne s'kemi që farë bëjmë. E jo nështë t'i porositim, e jo nështë t'i thrasim, t'i mësojmë, e jo nështë që t'i ftojmë me të mirë, dhe t'lutim Allah në gjellë e në kuadrujmë në të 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 tërë? Selam aleikum është. Aleikum, selam artullam. Jam me banem në Prishtin, shpinë e kam e 24 gjami jam. Da shkuro gjumo jam, unë të qëmoj shumë, kom qef me hypë kjerët e në mahtë mitra vitë. Dheri sëtë nuk jam ardhë, po pe fjallëve dhe më honë që kena dëzhu që sërë që shto ma largë me shku në gjami, dikën ki ma shumë se vate. Po. Da shka e kam e me qatë se vate, nëse vinë mitra vitë të atje se qëmoj shumë, dhe edhe këm respekt madhë, për ty më stonë adhërim, se adhë djetë kësh adhërim. Ja, larga saj. Aloja t'i këshën falë. Po ty që më i shumë e kom qef shumë e kom gjëmonë, do më thonë si dhe mësë ofër ku në qatë gjamin që po thënë të pazari, aty, po më do këtë qatë të punit, aske dhe ashtë e vërtet. Edhe një pytje tjetër, do sa me ditë, zdo që më së nështë luft, dhe se ndo që gruja është 7 zone edhe tash gjinekologi ose gjinekologia ta bën një pytje, apo dhe me pështu grun, apo dhe me pështu atë frytin tënë. Kashë, cilën dhëtë me dhëmë përgjigje dhe më dhëmë, mes që në ty në dyja, mës në asërovë të zëti, për nëse ndohë dhe dhëmë. Po e qartë. Selam aleikum, Allah u shpërblef. Selam Allah u shpërblef. Falimir që Allah u shpërblef për respektin dhe për fjallet, lësë Allah në gjelalu që të në bashkon të mira dhe të në bënë nga ata që gjithë mund përfitojmë nga njëri tjetëri. Se përket ardhjes njëri shkon, gjumaja do të tëtë nuk është si kurse namaz e rëndomta. Namazë e rëndomta do të thotë njëri shkon e fal namazin dhe del për xhamis. Xhumaja ka edhe një pjesë shtojtës, e ka hutbën e xhumas, që është një ligjërat që njerëzit përfitojnë dhe mësojnë pesaj. Andaj njëri në këtë rast është mirë me shku atje ku i flan zemra dhe kënaqet duke ndëgjuar atë që ligjëran. Edhe pse mendoj që edhe në mes në katë xhamia aty ti ndëgjon fjalë të mira. Nuk ka nevojë me lodh veten ose me ngarku veten më aq larg duke ndruar qytetin për shembull për ta ndëgjuar hutbën. Por nëse qoftë se e bën, padyshim se këtë rënë kish problem. Ka se pejgamberi sa sam ka përmendë ditën në xhuma, kush ec më tepër deri në xhami ka problem më të madh tek Allahu i mëdhenuar, apo thon. Por po them, nuk duhet kjo të bëhet si një lloj ndoshta ngarkese për ty që ngjan ndoshta edhe duhesh më ngut ose më lëndë një punë, se padyshim vjen bajgi ku më erdhi më bogati edhe më armi të rritës më shkuat te tetri hoj që kiçi më ndëgjua kështu më radh. Për këtë arsye po them që ti shko atje ku të flenë zemra më tepër, ku përfiton më tepër, duke mos shkaktuar në një, po them kështu kushtimisht, fërkim apo në një fjalë me ata që i ki për rrëth. Me thonë se këtu s'falë, jaja, unë e besoj që në gjdo hutbë gjumas, në përgjësi, muslimanë kanë qëfar të ndëgjojnë nga gjëllarët, kanë qëfar të mësojnë. Por njerëz nga njerëz dikujt i pëlqen më tepër. Ka të na për shembull xhamatli që falën te ona, por gjithmonë shkon e falën dikun tjetër.
fal te hoqja tjetër, por gjimon shkon fal diku. Ka kësi njerëz, ju pëlqen ma tepër stili, metoda, ndo një hoqja caktuar. Hamna që kemi me zgjedh, për para nuk kemi pasë këtë mundësi. Dhe shta, kanë qenë të kufizuara gjamiat, ku një men njeri ju ka pasë mundësi me ndëgju diqka, ose me mësu diqka nga, se ndo shta dhe në plët gjamia është ligjeruar hytbja veç në gjuhën arabe, ka zbrit hoqja dhe kaq. Tash elhamdullah, kemi një lëdhëshmëri, kemi një koloret të gjallarë, elhamdullah, kudo që të shkojsh, mund të përfitosh. Andaj ti, përmbaja asaj që të fle zemra më tepër, edhe me lejnë Allah xhallahu ala, sot do që më tepër të munduash për të përfituar më shumë, në këtë tim ki sevap dhe ki problem më tepër. Së përket pyetjes së dytë, kjo pyetje nuk shkon në qofse ndodh, apo nga se nuk e dim rrethana si ndodhen. Apo, por në esencë, në esencë, do të thotë nëse rrezikohet jeta e nënës dhe nuk mund të shpëtohet jeta e saj përveç se me abortimin e fëmijës, atëherë këtu do të thotë ka një përjashtim ku lejohet abortimi i fëmijës për ta shpëtuar jetën e nënës. Por kush e vlerëson këtë? Nuk mund ta bëjnë këtë një mjek, po duhet të bëjë një komision mjekësh apo të cilët vlerësojnë se me të vërtetë sipas të gjitha gjasave situata është në rrezik. Ju ka mundësi me qenë rrezik, por është e rrezikuar jeta e nënës. Dhe nëna më ai vdekja në Allah, po flas ka aspekti i shkaqeve, i sebeve që ne i shohim. Nëse mjekët vërtetojnë më të vërtet se jeta e nënës është kritike dhe është në rrezik, do nuk mund shpëtohet nëna ndryshe përveç se duke e hjekur fëmijën ndoshta edhe para kohë, atëherë këtu ka do thot një lloj rrugdalje fetare për ta shpëtuar jetën e nënës. Por thash duhet me qenë shumë të kujdesshëm dhe të vëmendshëm dhe të sigurt në marrjen e vendimeve të tilla. Inkuadrojmë edhe telefonatën e fundit për sonte. Selam aleikum. Aleikum selam. Hoxha do një pyetje. Por na. Jam pas 10 vjeçore, kam dëshirë në numbulizëm që 3 vjet, që 3 vjet e vazhdimisht ju foli prandaj për numbulizëm fillimin e ta. Në fjallë vërë të ashtë për atë, gjithmonë më kanë kundështu për këtë sen, më kanë thonë, më kanë kërtënu që kanë më qitë i shpijes, në më ka thonë të në të banë këtë sen, në kanë me bave dërasje, e shumë sen e tira, qka më kështë e thonë këtë rast me e bo? Selam aleikum. Ola, është problem të ashtë na me i verifiku gjitha këtu kërstime, atë dhe tjenë kështut, apo nuk dhe tjenë. Ka shumë raze kur kanë kërstnu, po kur e kanë pa që fëmija është i bindur, është i vendosur, kanë një këdorë. Asë kërkosh nuk ka sa me humb jetën e vet për bindjen e dikujt atë. Nuk e bën kët. Unë nuk kam qejf që më ndodh asnjë fërkim, asnjë gërvishje asgjë në familjen tënde, larg asaj prindve tu. Nuk kam dëshirë. Mirë, po jona është që ta sqarojmë dhe sqarojmë vendimin fetar, ato që Allah na ka obliguar. Allahu ta ka obliguar që posa të futesh në moshën madhore të mbuluash. Kët Allah ta ka obliguar. Në çoftë dikush me dhunë të ekshamin, nuk lën të keq trajton. Atëherë ti e penguar nga vendosja e shamis. Në këtë rast, atëherë do të thotë prat rastin do të thonë e voletshëm kur e vendos shamin. Sikurse dikush për shembull, ti do mu falë atë shtyn, s'lën, do mu falë shtyn. Ti duhet gjithmonë të tentu mu fal, edhe pse ai po të shtyn. Derisa ti apo mundësia për mu fal, por jo me lon namazet. Pra nëse një njeri të kanë kërcënu, nuk duhet të armëlon këtë gjithmonë. Më kanë thonë njerë baba e qatë pishpish, e tash rri që shtu e zbulu në tanë kuon. Jo, përpjeku. Këqyre njerë, provoja, ndërshëta kure qëtë shamin, edhe bën savër pak një kocë aktuar, ndërshëta do nëzot i gjerë leuale, bën zidhje. Ka shumë otra muslimanët që në fillim kanë vujt, kanë hjek, kanë pas për leje, por ja kanë dalë, kanë fitun këtë betej. Nëse kanë pa prindë se kjo është bindje, kjo nuk është diçka që luhet me te, nuk mund të kërcnohet kurkush në këtë drejtim. E duhet të them që Allahu thotë vetë të kullahi me stotatëm. Keni frikë Allahu sot keni mundësi. Përpjeku, mundohu, madje edhe provoja me vendos, shikoni njerë çfarë po bëhet, qase nuk mund që tash të parashikojmë çfarë do të ndodhë dhe në bazë të parashikimeve të pasigurta ta anulojmë një vendim fetar. Nuk mundim këtë ta bëjmë kështu. Allahu të ka obliguar me vendos shamin, e pastaj, pas vendos shamis, pasojat që mund të ndodhin, pastaj mund të mirët parasysh se çfarë duhet të bëjmë më tutje. Nuk mund të marrë përgjegjësi që ta mos e vendos shamin, nuk mund të marrë përgjegjësi, por as nuk kam dëshirë që edhe në anën tjetër të ndodhë ajo që ndoshta prind kanë kërstu me te me dëbungër të pia apo diçka tjetër më tepër. Por megjithatë, unë duhet ta them atë që Zoti na ka obliguar ta themi, se gruaja, femra, posa të futet në moshën madhore, e ka për obligim që të mbuluat. Dhe ka mundësi me pasën këtë të pak
probleme, mund të ketë në këdretim presione, por duhet bën sabër, duhet duran, dhe me lejnë Allah Gjellewala në qëfë se të reguat e këmgullur, të reguat e vendosur, e lutë Allahun për rrugdale, me lejnë Allah Gjellewala do t'i bëhet rrugdale, sikur që i është bërë shumë, shumë prej motrëve tona muslimane, po ka të tjera shumë që kanë mbetur ende, duke u dhunuar fatkecisht, duke ushtruar mbeto dhun e ndryshme, duke pretuar presione, por me gjithat në qëfë se bën sabër, Allahun Gjellewala të bën rrugdale. Me kaq edhe na erdhëm në fund të këtij misioni shikuar, pyetje pas pyetje, inkuadrim pas inkuadrim, lutja Allahun e manduar që të kemi përfituar nga ajo që kemi dëgjuar dhe kemi thënë, dhe ajo që është thënë e qelluar padyshim se është sukses për Allahun të manduar, ndërsa aty ku kemi gabuar është pjesë përbërëse e natyrës së njeriu që është i dobët dhe me të meta, Zoti na plotësoft me të mirë, na mësoft atë që na bën dobi, na mësoft që ta praktikojmë atë që e dim në mënyrën më të mirë dhe më të duhur. Me kaq po i do fundin takimin arshëm, Zoti ruajt. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.